kur kam dëgjuar që mund të jetë ky djali Belerit, në pamje të parë parësisht jam kundër këtyre që ja lënë trashëgimi fëmijëve të tyre, akoma më shumë kur vjen fjala për Greqinë, ne kemi përvumë mbi kurriz Mitsotakisin e parë, Mitsotakisin e dytë, Venizelosin e parë, Venizelosin e dytë dhe nuk ndryshojnë. Por sigurisht mund të kisha një lloj hezitimi sepse në fund fare është një djalë i ri. Po i djalë i ri që s'ke pse paragjykon për hatër të babait. Po kur kam dëgjuar që mban të njëjtën retorik dhe ka qenë një takim që ka bërë bashkë me kryesin Mitsotakisin në Ardën, Preves dhe kur edhe ky fliste për vorjen e Epirin, para po tjetë për Epiriot, ja ku i keni për balë, dhe Margliqi, Qamëria, Filati, Preveza, Arta, Parga, të gjitha këto janë pjesë të Epirit, që kur ka lindë njërzime s'ka pas në herë debat, por më kujtua një burri masi që është Abedin Pashdino, i cili është dhe ideologu i lidhjes Prizrenit dhe ka bërë shumë që më stoptojshën troje shqiptare, i cili ka tre çerekun e Ardës dhe Preveza ka pronë ti familja e Dineve dhe kur dëgjote këtë çunin e Belerit tani, mendova do filloj të rrotullohet në varr edhe Abedin Pashdino. Kështu që në këtë kuptim, ky djalë bën shumë gabim për vetëm vetë në radhë parë sepse është djalë i ri që mendon që do fitoj kredo, duke u bërë renegat për vendin e tij dhe që na flet me teza të ngordhura të vorëve pirit. Duke në qartës që do shkoni më shumë nga Zoti Tavo për mbështetje në këtë pikë apo. Në fakt e mendoj pak më ndryshe. Pra, thashë edhe herë tjetër është vendimarrja e dy partive të mëdha. Por çka kuptimi ka që ne të vëmë dy kandidat me prej ardha minoritetit grek në Himar. Himara nuk ka lidhje me minoritetin grek. Pra janë 27 fshatra dhe janë vetëm dy që flasin greqisht apo greqisht folës. Pra, edhe kjo ideja që hasë po vëmë dy nga minoriteti grek që t'i themi Athinës prapë që nuk e kemi me ju kur Athina e kam me ne deri me ligj lufte, nuk njef që shënqame, nuk njef Kosovën edhe njësër, gjë është të tjera, sigurisht që është i gjë që të rëgonë edhe herët e të një loj intimidimi apo një loj problemi, auto problemi që ne kemi në raport me Greqinë, sepse po e përsëris, Himara është një zonë shqiptare, kemi përsëris lumin e Vlorës dhe gjë që është pesha ma e ma dhe elektorale, dhe nga kjo anë do t'ishe shumë e ullës që të vej një kandidat shqiptar. Së dyti, për qarë përbëhen zjedit? Përbëhen zjedit që kush do fitojnë në një greku më të mirë, një greku më të keqë? Aty zjedit bëhen rrët parë për qytetarën e parë të Himarës, për shërbëtorin e parë të Himarës, dhe pa dyshim që mund t'ishe dhe një nga minoritetit se ka figura bolë, jo vetëm ky me tre emra dhe me tre dënime për burë, të cilit të dalohen rrët parë si një njëri me background të mirë qytetar, me afsi menageriale, se nuk dëshkoj aty me zgjidhë problemi Shqipëri-Greqi, po dëshkoj të pastroj rrugët, të vej koshat e plerave, të ketë një koncept se si dëshvillohet Himara, sepse është një ndër pika turistike më të rëndësishme tonë.